Pas një betejë të gjatë me koronavirusin, Gentian Zenelaj hum njeriu në shtrenjtë të familjes. Babai i aktorit të humorit Gentian Zenelaj ka humbur betejën me virusin COVID-19. Lajmin e ka bërë të ditur vet aktori përmes një postimi në rrjetet sociale. Ja dhe postimi plot. Me hidhërim të thellë, njoftoi sot ndarjen nga jeta të babait tim Recep Zenelajt, pas një betejë të gjatë me COVID-19. Ju falenderoj nga zemra për çdo mendim dhe ngushëllim që ka marr nga ju. Zoti ju bekoft, shkruan ai.